Ju përshëndes zonja dhe zotrinj, unë jam Harbi Alije, do të përcjell për ju edicionin informativ të lajmeve më parë, ju njoh me titujt kryesor. Presidenti Ilir Meta dekretoi sot lirimin nga drejtimi i shërbimit informativ shtetëror të Visho Ajaz Likës, por ende nuk ka dekretuar propozimin e Ramës për drejtuesin e ri të këtij institucioni. Çështja Tahiri vazhdon të krijojë tension në politikë. Sot deputetët e Partisë Demokratike u larguan nga Komisioni i Ligjeve me arsyetimin se në kuvend sillet një person i inkriminuar si Samir Tahiri. Pas Athinës, edhe Partia Demokratike shprehet shumë e shqetësuar për Himarën. Flamur Noka ishte sot në këtë qytet ku denoncoi dhunën dhe terrorin që sipas tij po ushtrohet aty. Noka tha se Himara po përdoret si një alibi për të fshehur skandalin Tahiri. 21 vjeçare nga Ukraina, e cila denoncoi një të ri nga Durrësi për dhunë e pengmarrje, u përsoll sot nga policia për në vendin e saj. Vajza iku nga Shqipëria me hematoma në fytyrë, ndërkohë që dhunuesi, djali i një biznesmeni, u lirua nga prokurori. Presidenti amerikan Donald Trump reagon ashpër pas sulmit të vrasjes të një dite më parë në New York të Shteteve të Bashkuara. Shefi i Shtëpisë së Bardhë ka urdhëruar verifikimin ekstrem të emigrantëve pasi policia arrestoi një emigrant 29 vjeçar nga Uzbekistani si i dyshuar për sulmin terrorist. Vjojmë gjerësisht, ndërsa arsyet e vërteta të dorëheqjes së kreut të shish Visho Ajaz Likës mbeten të pazbardhura, presidenti i Republikës Ilir Meta ka dekretuar largimin e tij nga drejtimi i shish, detyrë ku shërbeu për 5 vite me radhë. Në dekretin e protokolluar me numrin 10.635 citohet: në mbështetje të nenit 33 të Kushtetutës si dhe të nenit 5 të ligjit për shërbimin informativ kombëtar të ndryshuar, me propozim të kryeministrit dekretoi lirimin nga detyrat të drejtorit të shërbimit informativ të shtetit, Visho Ajaz Likës. Lajmi për dorëheqjen e kreut të shish u bë publik ditën e hënë, kërkesë të cilën e kishte dërguar tek kryeministri Edi Rama. Ndërkohë, në tryezën e kreut të shtetit që pret dekretimin, është edhe propozimi i ardhur nga kreu i qeverisë për emrin e ri të këtij institucioni. Heridon Bendo, që mban ende postin e zëvendës drejtorit të shish, erdhi si emër në takimin 30 minutësh kokë më kokë që kryeministri Rama zhvilloi me presidentin Meta ditën e hënë. Pak pas dekretit për lirimin e Visho Ajazit, në presidencë mërriti ambasadore e Bashkimit Evropian Romana Vlahutin për një takim me presidentin Ilir Meta. Partia Demokratike duket mjaft e shqetësuar për Himarën. Deputeti Flamur Noka ishte në qytet ku takoi banorët dhe tha se shëmbja e objekteve është një alibi për Ramën për të tërhequr vëmendjen nga përfshirja e qeverisë në pazaret të drogës. Noka denoncoi dhunën dhe terrorin që sipas tij po ushtrohet atje. Ndërkohë, nga regjia njoftohemi që do të lidhemi drejt për drejt me Partinë Socialiste, flet deputeti Taulan Balla. Që lidhet tërësisht me raportimin e curisë së procesit zgjedhor në të gjitha organizatat socialiste. Kemi shtyr afatin me 15 ditë për të përmbushur sipas statutit të gjitha kërkesat që lidhen me kryetarët e organizatave. Faleminderit. Jemi drejt për drejt me selinë e Partisë Socialiste, foli pak më parë deputeti i kësaj partie Taulan Balla, njëkohësisht dhe kreu grupit parlamentar të Partisë Socialiste në Kuvendin e Shqipërisë. Ishte një mbledhje e kryetarëve të bashkive të 61 kryetarëve dhe krerëve të Partisë Socialiste në një sit vendore në vend. Do të kemi një lidhje drejt për drejt, njoftohem nga regjia, është një lidhje që po përgatitet në këto çaste drejt për drejt me kolegen Marcela Karapanço. Marcela, përshëndetje. Marcela, më dëgjon, nuk e di nëse kemi lidhjen komunikimit audio me kolegen. Përshëndetje, ka përfunduar pak çaste më parë dhe mbledhja. Po. Po? Më dëgjon? Po, të dëgjoj. Përshëndetje, Arbi. Përshëndetje.
Ka përfunduar pak minuta më parë mbledhja e partisë që u bë këtu në Partinë Socialiste për sa i përket 61 krerëve të degëve të Partisë Socialiste në të gjithë vendin, mbledhje e cila në fakt është drejtuar nga zoti Balla, cilën patëm mundësi të merrim edhe një prononcim vetëm pak çaste më parë, ku deklaroi se është bërë një paraqitje e të gjithë punës për çështjet zgjedhore të organizatave socialiste në të 61 bashkitë e vendit. Në fakt ajo çfarë shihet me interes Arbi për sa i përket mbledhjeve të tilla është fakti se ka drejtues të partive socialiste në 61 bashkitë e vendit, të cilët kanë pasur rezultate të dobta në zgjedhjet e 25 qershorit, por jo vetëm, ka dhe nga ata të cilët në shkelje me statutin e Partisë Socialiste të miratuar në Kongres kanë kanë dy funksione njëherë, gjë që nuk lejohet me statutin e Partisë Socialiste. Për sa më sipër unë deklarova, në fakt edhe në asamblen e pak javëve më parë, zoti Fidë, që është edhe sekretari organizativ për çështjet zgjedhore në Partinë Socialiste, ka deklaruar se duhet të jenë 10 emra të cilët janë në shkelje të statutit për sa i përket dy funksioneve. Mes tyre është edhe Arvi Teosjan në Shkodër, i cili është edhe kreu i fondit për kujdesin shëndetësor, në Gjirokastër tashmë është deputeti Flamur Golemi, që nuk mund të mbajë edhe postin e kryetarit të degës së Partisë Socialiste, në Berat dhe në Lushnjë prefektet përkatësisht Valbona Zuluftari dhe Lindita Buxheli. Kjo e fundit në fakt ka deklaruar vetëm pak çaste më parë, teksa kemi pyetur në përfundim të mbledhjes se do respektoj statutin e Partisë Socialiste, pra do të ketë një mos kandidim nga ana e saj. Zgjedhja duhet kujtojmë për organizatat socialiste dhe për krerët e degëve janë shtyr me 15 ditë deri në datën 15 nëntor, afati i parashikuar kështu për të përfunduar të gjithë procesin zgjedhor. Ndërsa në Lezhë, po tek e njëjta listë që kanë edhe papajtueshmëri me mandatin e kreut të degës së Partisë Socialiste është edhe Ardiana Jaku, zëvendës ministre e emëruar në Asamblenë e Partisë Socialiste. Nga ana tjetër ka edhe mes tyre, mes drejtuesve të Partisë Socialiste në rrethe, të cilët kanë pasur një rezultat të dobët në zgjedhjen e 25 qershorit, duke nisur nga Kamza me Ramadan Canin, Kavaja me Gentian Dajën, Axhim me Molla në Rogozhin, në Peqin e Durim Teqja, në Cërik Gëzim Salla, në Elbasan Ardi Demiri, në Prenjas Haxhi Çollaku, Pogradec Bledi Çomo, Pustec Jani Ago, në Devol Erol Begolli, në Dibër Afrim Mikli, në Vaun e Dejes Kristian Shkreli, në Kuçov Sybi Shehu, në Skraparet Mondo Meri, Këlcyr Hodian Selmani dhe sikurse thash në Shkodër Arvi Ostia. Janë këto pak a shumë zhvillimet që erdhën sot nga mbledhja me dyrë të mbyllura e 61 krerëve të degëve të Partisë Socialiste Arbi, ku priten në fakt edhe emërimet e reja dhe me vëmendje, sikurse e theksova edhe një herë, duhen parë ata drejtues të cilët janë të paktën prej shumë kohësh në shkelje të statutit të Partisë Socialiste me papajtueshmëri mbi mandatin e tyre. Faleminderit Marcela, shikues të nderuar, ishim në linjë të drejt për drejt me kolegen Marcela Karapanço, vijojmë më tej me informacione. Sikundër se ju tham dhe pak më parë, Partia Demokratike duket mjaft e shqetësuar për imarrën. Deputeti Flamur Noka ishte në qytet ku takoi banorët dhe tha se shëmbja e objekteve është një alibi për Ramën për të rreshur vëmendjen nga përfshirja e qeverisë në pazaret e drogës. Jemi këtu për të denoncuar dhe për të qëndruar edhe në mbrojtje banorëve të imarrës, të cilëve u është dhunuar pasuria, u është shkelur me këmbë djersa dhe mundi i tyre dhe i baballarëve të tyre. Sot këtu jemi edhe për të denoncuar dhunën dhe terrorin dhe selektivitetin. Kemi objekte qindra vjeçare me hipotekë dhe me gjitha që janë prishur. Aty ma tanë nuk prishin objektet e zyrtarëve të PS-s apo e familjarëve të Partisë Socialiste. I bëjmë dije kryeministrit dhe kësaj qeverie që nuk ka alibi që mund t'i shpëtoj nga skandali dhe nga zhytja e tyre në krim. Sado që mundohen t'i bien qaf imarrës apo kujdo tjetër për të fshehur banditizmin dhe përfshirjen e tyre në drogë dhe në krim, e kanë të pamundur. Revolta popullore do t'i marrë përpara. Po ajo që është më e rënda është edhe tjetra, sepse në Himar, para se të zbarkonin forcat policore dhe inspektorati i ndërtimit për të prishur dhe shkatruar, kanë zbarkuar me 10 sekser. Dhe ja ku janë banorët dëshmitar, të cilët vinë dhe ju bëjnë pazare të gjithëve atyre që sipas planit qeveritar ju bie për të prishur, pazare dhe vetëm pazare. Kjo tregon që Himarën, kjo qeveri e ka shndruar dhe po e përdor si plaçk.
Sekuestrohen disa lokale dhe apartamente prona të vëllezërve Habilaj në qytetin e Florës në kuadër të procedimit penal të tyre lidhur me veprimtarinë kriminale për të cilën ata akuzohen. Po punohet për identifikimin e të gjitha pronave të tyre. Të tjera asete dhe pasuri në pronësi të vëllezërve Habila janë sekuestruar nga Drejtoria e Pastrimit të Parave dhe Prokuroria e Vlorës, pas dyshimeve se janë përfituar nga veprimtaritë kriminale të tyre. Në një aksion të përbashkët, u sekuestruan disa lokale dhe apartamente banimi me sipërfaqe të ndryshme në qytetin Bregdetar, të cilat janë në pronësi të vëllezërve Habilaj, të akuzuar si pjesë e një bande të trafikimit të drogës dhe armëve nga Shqipëria në Itali. Pasuritë e sekuestruara janë 2 lokale në pronësi të Florian Habilaj, njëri me sipërfaqe 157 metra katror në lagje 28 nëntori, ndërsa tjetri me sipërfaqe 136 metra katror në lagje 29 nëntori të qytetit të Vlorës. Një apartament banimi dhe disa lokale me sipërfaqe 156 metra katror, po në pronësi të Artan Habilaj. Gjithashtu në sekuestro janë vënë edhe 2 apartamente të familjarëve të vëllezërve Habilaj, njëri me sipërfaqe 69 metra katror në lagjen Ujë Ftohtë, në pronësi të shtetasit me iniciale KH, si dhe apartamenti në pronësi të shtetasit me iniciale FM, me një sipërfaqe 104.5 metra katror, po në Vlorë. Të tjera pasuri në pronësi të Habilajve, që kanë buruar nga aktiviteti kriminal, pritet të sekuestrohen, pasi policia ka referuar materialet për sekuestrimin edhe të një karburanti, një lokali, një fabrike vaj, si dhe për firmën e shitjes së frutave perimeve Itali Shqipëri, që disponojnë vëllezërit Habilaj. Partia Socialiste ka vendosur të zvendësojë Sajmir Tahiri në postet që mbante më parë në këtë parti. Pas mbledhjes së kryesisë, mbrëmjen e së martës u vendos që në krye të Partisë Socialiste për Tiranën të jetë Blerina Gjylameti, ndërsa në postin e koordinatores për bashkëqeverisjen me qytetarët u zgjodh Elisa Spiropali. Kryesia e Partisë Socialiste ka mandatuar Elisa Spiropalin që të jetë koordinatorja kombëtare e bashkëqeverisjes me njerëzit, për të vijuar punën intensive që sapo e kemi nisur të komunikimit në çdo cep të Shqipërisë me këdo që është i gatshëm të bëhet pjesë e kësaj aleance të madhe të bashkëqeverisjes për Shqipërinë që duam. Kryesia e partisë shprehu qoftë vlerësimin për punën e deri më tanishme, por dhe besimin e madh që kolegja jon Blerina Gjylameti të drejtoj Partinë Socialiste të Tiranës për këtej envijimi. 21 vjeçaria nga Ukraina, Valentina Kolavina, e cila denoncoi një të ri në Durrës për dhunë dhe pengmarrje, u përsoll sot nga policia në aeroport për t'u kthyer në vendin e saj. Vajza iku nga Shqipëria me hematoma në fytyrë, ndërkohë që dhunuesi, djali i një biznesmeni, u lirua nga prokurori që vlerësoi se arrestimi i tij ishte i paligjshëm. Prej repartit maksilofacial ka dalë mëngjesin e sotëm e shoqëruar nga policia e Durrësit 21 vjeçaria shtetase ukrainase Valentina Kolavina, e cila ushtrua një ditë më parë në spitalin e Durrësit me shenja dhune të dukshme, të ushtruara nga 24 vjeçari Almario Xhepegjia nga qyteti i Durrësit. Shtetase ukrainase kishte mbërritur pranë të dashurit të saj të supozuar, të cilin e kishte njohur në muajin korrik në plazhet e Malit të Zi. Por 24 vjeçari Almario Xhepegjia, sipas dëshmisë së 21 vjeçares, e kishte mbajtur për disa orë në një hotel ku kishte ushtruar edhe dhunë fizike ndaj saj. Mjekët pranë repartit maksilofacial kanë bërë me dije se vajza 21 vjeçare kishte mbërritur në këtë repart me shenja të dukshme dhune në fytyrë e kryesisht në pjesën e hundës. Ishte stafi i urgjencës e cila lajmëroi policinë e rendit, dhe pas hetimit rezultoi se 21 vjeçaria shtetase ukrainase kishte qëndruar dhe ishte marrë peng për disa orë duke u dhunuar në mënyrë sistematike. Policia e Durrësit preu flet arrestin për 24 vjeçarin, por në mbrëmje vonë prokurori e konsideroi të paligjshëm flet arrestin ndaj tij, duke dhënë urdhrin e lirimit të tij. 24 vjeçari njihet si djali një biznesmeni të njohur në qytetin e Durrësit, ndërsa policia ka bërë me dije ditën e sotme se në orët e para të mëngjesit vajza kishte prerë një bilet duke u drejtuar me mëdheut të saj Ukrainës. E shoqëruar nga policia e cila e ka mbajtur në mbikëqyrje prej ditës së djeshme deri sot në mëngjes, 21 vjeçaria ishte drejtuar aeroportit Nën Tereza me një bilet në xhep. Deri tani policia e Durrësit ka bërë me dije se vajza nuk e ka tërhequr denoncimin e saj nga policia, ndërsa prokuroria ende nuk ka dhënë asnjë shpjegim zyrtar se përse
u lirua 24 vjeçari, ndërkohë që nuk ishte shkuar ende në gjykatë për mas sigurie. Shtimi i lejeve të ndërtimit apo pagesa e taksave nuk e ka ndihmuar Shqipërinë të përmirësohet në raportin ndërkombëtar të bërit biznes. Në raportin e fundit, Shqipëria ka zbritur 7 vende, duke u renditur e 65 nga pozicioni 58 që mbante një vit më parë. Shqipëria ka humbur plot 7 pozicione në renditjen më të fundit të raportit Doing Business, duke u renditur në vendin e 65, ndërkohë që një vit më parë ishte në vendin e 58. Në total, Banka Botërore analizon 190 ekonomi të ndryshme të botës në bazë të lehtësisë së të bërit biznes. Në krahasim me vendet e tjera të rajonit, vendi ynë vazhdon të lër pas Bosnjë-Hercegovinën, por edhe Greqinë, ndërkohë që vendi që na ka kaluar ndjeshëm është Kosova, nga vendi i 60 një viti më parë në të 40 sot. Vendin e parë vijon ta mbajë Maqedonia, e renditur e 11 në botë, duke humbur vetëm një pozicion në krahasim me vjet. Sipas raportit të publikuar, energjia elektrike, pagesa e taksave dhe lejet e ndërtimit vazhdojnë të mos kenë një përmirësim në vendin tonë. Kështu nga 190 ekonomi, marrja e energjisë elektrike vazhdon të jetë sfidë për biznesin, duke e renditur Shqipërinë në vendin e 157. Një tjetër indikator është pagesa e taksave, ku Shqipëria renditet në vendin e 125. Edhe pse lejet e ndërtimit kanë pësuar një përmirësim kohët e fundit, Shqipëria nuk ka mundur të sigurojë një renditje më të mirë në këtë raport, duke zënë vendin e 106. Sipas raportit Doing Business, Shqipëria ka shënuar përmirësim në 2 aspekte: sigurimi i financimit, pra është përmirësuar aksesi në financim përmes disa nismave ligjore që lidhen me amendamentet në kodin civil, si dhe disa aspekte të falimentit. Dhe aspekti i dytë me përmirësim është pjesa e rregullimit të tregut të punës, ku Shqipëria ka amenduar ligjin për orarin e punës, që lejohet në një javë, si dhe faktin që burrat dhe gratë të trajtohen një lloj në rastet e shpërblimeve. Më mirë nga të gjithë procedurat e marra në vlerësim është ajo e mbrojtjes së investitorëve në minorancë, ku jemi të 20-tët dhe më pas tregtia, pra ulja e barierave tregtare, ku Shqipëria renditet në vendin e 24. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha deklaron se raporti i Bankës Botërore konfirmon rënien e ekonomisë shqiptare si pasojë e rritjes së taksave. Duke ju referuar raportit të Bankës Botërore, lideri i demokratëve shprehet se rënia me 7 vendeve nga renditja e Doing Business erdhi si pasojë e politikave të mbrapshta të qeverisë. Në një kohë kur 37.3% e fitimit shkon për taksa dhe kontribute, qeveria zvarrit pafundësisht rimbushësimin e TVSH-s. Fqinjet tanë, thekson kreu i Partisë Demokratike, vazhdojnë të kenë një renditje më të mirë se sa Shqipëria, e cila renditet në vendin e 65. Sipas Bashës, mesazhi nga ky raport i Bankës Botërore është shumë i qartë. Investitorët e huaj që duan të investojnë në Ballkan e shohin Shqipërinë si zgjedhjen e tyre të fundit. Gjykata Supreme e Spanjës ka urdhëruar Carles Puigdemont dhe 13 anëtarët e qeverisë së tij të shkarkuar të paraqiten në seancën gjyqësore të ditës së njëjtë. Puigdemont ishte dhe ish ministrat përballen me akuzat për rebelim, kurengritje dhe keqpërdorim të fondeve publike. Ish lideri i Katalanas dhe disa nga ministrat e tij ndodhen në Belgjikë që ditën e hënë. Ish presidenti Katalanas Carles Puigdemont dhe 13 anëtarë të qeverisë së tij të shkarkuar janë urdhëruar të paraqiten para gjykatës për të përballur me akuzat pas shpalljes së pavarësisë së Katalonias, raporton CNN. Gjykata Supreme e Spanjës ju ka dhënë 3 ditë kohë për të paguar 6.2 milion euro garanci, ose përndryshe do të konfiskojë asetet e tyre personale. Puigdemont dhe 13 anëtarët e qeverisë së shkarkuar duhet të paraqiten në gjykatën e lartë të Madridit të njëjtën. Carles Puigdemont shkaktoi një krizë në Spanjë, duke mbajtur referendumin për pavarësi në fillim të tetorit në rajonin gjysmë autonom, pavarësisht kundërshtimit të Madridit dhe gjykatës kushtetuese që e shpallli votimin të paligjshëm. Qeveria qendrore e Spanjës tashmë ka marrë kontrollin e drejtpërdrejtë të Katalonias. Puigdemont dhe disa nga ministrat e tij shkuan në Bruksel të hënën pasi prokurori i përgjithshëm i Spanjës, José Manuel Maza, njoftoi se do të ngrinte akuza për rebelim, kryengritje dhe keqpërdorim të fondeve publike për udhëheqësit katalanas.
Tirana do të marrë nga eksperienca holandeze në menaxhimin e ujit. Memorandumi i bashkëpunimit u nënshkrua në Amsterdam, ku kryebashkiaku dhe drejtori i ujësjellësit ishin të ftuar në javën ndërkombëtare të ujit. Kryebashkiaku Velia i tha se pret së shpejti nënshkrimin me Bersh për financimin e dy investimeve që do të japin zgjidhje furnizimit me ujë në zonën e Unazës së Re dhe Astir. Kriza e ujit të pishëm që në verën që lan pas u ndje më së shumti në zonën e Unazës së Re dhe Astirit në Tiranë, pritet të ketë një zgjidhje, teksa Bashkia e Tiranës synon nënshkrimin së shpejti me Bersh për një financim me qëllim dyfishimin e furnizimit me ujë. Lajmi u dha nga kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj gjatë qëndrimit në Holland, ku ndoqi aktivitetet në javën ndërkombëtare të ujit dhe u bë pjesë e forumit të lëvizshmërisë dhe qyteteve të qëndrueshme. Më vjen mirë që ne jemi në prag të firmosit së kredisë me Bershin, pas gjithë ristrukturimit që i bëjmë ndërmarrjes së ujësjellësit, për të bërë dy investime kryesore. Spari, një tubacion i cili sjell ujin nga Bovilla në zonën e Astirit dhe të Unazës së Re, aty ku patëm dhe krizën me thatësirën këtë verë për të zgjidhur këtë problematikë, dhe kredia e dytë nga dy kreditë e para do të shkojë për rritjen e kapacitetit të filtrimit në Bovill, që do të na mundsojë dyfishimin e ujit që filtrohet për të furnizuar qytetin e Tiranës. Besoj që me këto dy investime ne zgjidhim çështjet më emergjente për të vazhduar pastaj një sistem kapilar të transformimit të ujësjellësit në gjithë qytetin. Gjatë vizitës në Holland, Veliaj nënshkroi memorandum bashkëpunimi me dy nga institucionet kryesore të ujit në vend, me qëllim përfitimin nga eksperienca holandeze për menaxhimin e tij.